Të nderuar televizionistë, dashur më kishin ja ku takuam përsëri në emisionin Besimi i Krishterë Ortodoks. Ky emision është një emision i veçantë sepse ne të Krishterët Ortodoks në datën 6 janar presim të kremtojmë një të kremtë shumë të madhe. Theofanin e Zotit ose pagëzimin e Krishtit në lumin Jordan dhe në gjuhën popullore quhet uji i bekuar. Do dim se pagëzimi i Zotit ose Theofania ishte një kremtë që festoi bashkë me Krishtlindjen. Por në shekullin e 4 këto dy të kremtë u ndanë. Kisha vendosi në urtësinë e saj që në datën 25 dhjetorit të vendoste Krishtlindjen ose lindjen e Krishtit sepse u vendosi një kundërvënje e festës pagane të diellit pamposhtur, që njerëzit të mos i falëshin më diellit, po t'i falëshin atij që krijoi diellin, pra diellit të drejtësisë Krishtit dhe në datën 6 janar vendosi pagëzimin e Krishtit. Të dy këto të kremtë janë të kremtë që na tregojnë manifestimin publik të fjalës së Perëndis të trupëzuar, të bërë mish. Dhe patjetër që në këtë kremte neve kujtojmë dhe dëshmimtarët që na folën për Krishtin, kush është ai me të vërtetë, si birë dhe fjale e Perëndis. Nga njerëzit, pra nga toka, dëshmimtari i parë është Shënjon Parenci dhe Pagëzor, i cili u dërgua nga Perëndia përpara se të shfaqet Krishti. Ai vajti në lumin Jordan dhe i thrisë njerëzit të bëheshin gati për të pritur ardhin e Krishtit, të Mesias. Dhe kur Johan Parenci Pagëzor pa Krishtin, tha ja qingji i Perëndis që shlyen mëkatet e botës. Kjo është dëshmia që erdhi atij nga njerëzit. Por dëshmia e vërtet dhe më e plot është ajo që erdhi nga qielli, sepse kur u pagëzua Zoti Krisht në lumin Jordan për Johanit, atëre u hapën qejt dhe u dëgjua një zë, zëri i atit Perëndi që tha për Krishtin, ja, ky është birim i dashur që e kam pëlqyrë. Po ashtu, zbriti dhe shpirti i shenjtë në formë pëllumbi dhe qëndroi mbi kryet e Krishtit. Dhe ky është pagëzimi i vërtet i Krishtit, pagëzim me shpirtin e shenjtë. Prandaj, kjo e kremte quhet dhe Theofani. Theofani do thot shfaqja e Perëndisë. Në këtë të kremte na zbulohet misteri i personit Jesu Krishtit, që ai nuk është thjesht një birë njeriu, ose si që e quanin Izraelitët ose judenjtë biri i marangozit, Josifit, po është biri i Perëndis bërë njeri, dhe aq më tepër na zbuluat misteri triadik i Perëndis, pra që ne besojmë në një Perëndi, po në tri persona, ati, biri dhe shpirti i shenjtë. Pra, në këtë të kremte, na tregohet dukshëm ky mister, se si ati foli nga qielli dhe dëshmoj për birin, biri ishte në ujrat e Jordanit, si Perëndi njeri dhe shpirti i shenjtë zbriti në formë pëllumbi. Kjo e kremte quhet dhe e kremte e dritave, pra e dritave hyjnore. Dhe ne dim se edhe Krishtlindja quhet e kremte e dritës, por në Krishtlindje Krishti shkëlqevi si një yll, kurse në pagëzim ai shkëlqevi si një diell i plot. Në shërbesën e mëngjesit, neve këndojmë në kish. U shfaq që sot mbi gjithë botën. Edhe drita jote o Zot u shënua për mbi ne që të imnojmë me kuptim erdhe u duke o dritë e pa afrueshme. Po ashtu, në liturgjinë hyjnore, ne këndojmë këtë përlëshore. Në Jordan, kur pagëzohet se o Zot falja e Trinisë, ku do shfaqet, dhe zëri prindit të dëshmonte birë të ti faqese, dhe shpirti i shenjtë në formë pëllumbi sigurohet dhe vërtetësinë e fjalës o Krisht Perëndi që u fanepse dhe ndëqove botën lavdi më ty. Pra, ky tropar na tregon të përmbledhur të gjithë atë mister të madh që fshihet në pagëzimin e Krishtit. Pra, Krishti erdhi të pagëzohet dhe me përurësinë e tij, duke u zhytur në lumin Jordan dhe duke u pagëzuar nga Johan Parenci Pagëzori, bëri që të hapen qejt edhe siç dëgjuam të flasë zëri i Atit dhe shpirti i shenjtë të zbres në formë pëllumbi. Në këtë ditë ne lexojmë pjesë nga Ungjilli sipas Mateut që na tregon për këtë ngjarje të madhe, pra të pagëzimit të Zotit, i cili ndodhi kur ai ishte në moshën 30 vjeçë. Atëherë vjen Jesui në Galile në Jordan tek Johani që të pagëzoi prej atij, po Johani ndalonte duke thënë: "Un kam nevojë të pagëzohem prej teje e ti vjen tek un." Edhe Jesui përgjigj i tha: "Le ta shtij sepse kështu ngjan neve të mbushim çdo drejtësi." Atëherë e la atë. Edhe Jesui u pagëzua dhe për një herë doli nga uji dhe ja të ku hapën qejt dhe pa frymën e Perëndisë, duke zbritur por si pëllumbe duke ardhur mbi të, dhe ai një zë nga qejt që thoshte: "Ky është biri im i dashur që e kam pëlqyer." Dhe e gjithë kjo pra ngjarje na tregohet tek Ungjilli sipas Mateut, por e kemi edhe tek Ungjilli sipas Lukës dhe të Markut për të treguar se si u pagëzua Krishtin në lumin e Jordanit.
Kur Krishti vajti të pagëzohet nga Johan Parens dhe pagëzor, ai u zhyt në ujrat e Jordanit. Zhytja e Krishtit në ujrat e Jordanit është një simbolik, simbolik e vdekjes së tij vullnetare në kryq, sepse ai kishte ardhur duke marrë mbi vete natyrën njerëzore që mbi atë natyrë njerëzore të merrte mëkatet tona. Dhe këto mëkate ai t'i shlyente në kryq dhe me vdekjen e tij si thash vullnetar në kryq. Dhe kjo pra e bën të mundur shpëtimin ton si qenie njerëzore. Prandaj pagëzimi na çon tek kryqëzimi. Dhe aq më tepër Krishti erdhi në lumin e Jordanit i zhveshur për të na treguar shenjën e tij të porosisë, por ai pranoi të zhvishej, pra të zbrazde nga hynia e tij për të pasuruar Adamin, i cili kur mëkatoi në kopshin e Edenit bashkë me gruan e tij, ata u zhveshën nga hiri. Dhe kur Zoti Jezu Krisht erdhi të pagëzohet në lumin e Jordanit, ai erdhi të futet në ujëra për të shenjtëruar natyrën e ujërave. Është shumë e rëndësishme kjo, sepse ne duhet dim se kur bota u krijua në fillim, ishte e mbushur me hirin e Perëndisë. Dhe ashtu si njerëzit ishin krijuar me potencialin për mos qenë të vdekshëm, po ashtu edhe natyra që u krijua për njeriun ishte e pavdekshme. Çdo gjë ishte në një rini të përjetshme. Por për shkak se Adami dhe Eva dëgjuan gjarprin dhe brenda gjarprit foli djalli dhe ata hëngër nga fruti i ndaluar dhe kështu u rebeluan kundër Perëndisë dhe u larguan nga Perëndia, nga burimi i jetës, jo vetëm Adami dhe Eva shkuan drejt sëmundjeve, plakjes dhe vdekjes, por dhe natyra për shkak të mëkatit stëgjëshor, pra mëkatit të prindërve të parë Adami dhe Eva, dhe natyra ran në kotësi, në prishje dhe në shkatrim. Dhe këtë na i thot dhe apostull Pavli në letrën drejtuar Romakëve, duke na thënë, sepse të priturit e mallë të krijesës pret të shfaqurit e bijve të Perëndisë, sepse krijesa u vënë në urdhër kotësie, jo duke dashur, por për atë që e vuri në urdhër, me shpresë se dhe vetë krijesa do të lirohet nga robëria e prishjes e të vejnë në lirin e lavdisë e bive të Perëndisë. Pra, ne shikojmë një krijesë që lindë, lulëzon edhe prishet, ose shikojmë dhe natyrën tonë njerëzore që lindë, rritet, zhvillohet, pasaj edhe vdes. Duket një gjë e pa kuptim dhe ndoshta ne bëjmë pyetjen, kështu i krijoi Zoti gjërat? Jo, Zoti nuk i krijoi kështu, po si thash më parë, Zoti i krijoi të gjitha në rini të përjetshme. Çështja është se të gjitha këto prishje, plakje, vdekje dhe gordhje dhe shkatrim të njeriu dhe të krijesa vinë për shkak të mëkatit. Dhe kur djalli mashtroi Adamin dhe Evën dhe hyri brenda atyre dhe i kontrollon ata, kontrollon edhe natyrën që u krijua për njeriu. Kështu që djalli u fut në elementin bazik të kësaj bote që është uji. Ne duhet dim se bota është e krijuar nga katër elemente. Është uji, është ajri, është dheu, është zjarri. Këto katër elemente kombinohen me njëri tjetrin për të na dhënë atë që ne i themi bota ose krijimi. Po ashtu edhe trupi njerëzor që është marrë nga elementet kimik të kësaj bote ka një përmbajtje të madhe uji. 70% është uji në planet, por dhe 70% është edhe në trupat tanë, sepse ne jemi një mikrobotë. Dhe djalli duke parë se uji është elementi më me shumicë dhe bazik, dhe duhet dim se jeta doli në fillim nga uji, ashtu si na thuhet edhe në librin e zbulesës, atëherë djalli u fut në ujrat për të helmuar ujrat, që nëpërmjet ujrave të helmonte të gjithë krijimin. Prandaj gjithë krijimi, siç na thotë apostulli Pavli, lëngon në prishje, duke pritur të vinë të lirë bijtë e Perëndisë, pra duke pritur ngjalljen e njerëzve. Dhe në këtë ditë pra, neve kujtojmë pagëzimin e Zotit Krisht i cili u zhyt në ujrat e Jordanit për të shenjtëruar ujrat. Pra, atë vend ku djalli e kishte gjetur si një vend për të qëndruar, për të ngritur folen e tij, atje hyn Krishti, pra në ujra, dhe shkatron folet e demonëve dhe shtyp kokat e dragojve që rinë në ujrat. Dhe duke shenjtëruar ujrat e Jordanit si një arterie, ai shenjtëroi të gjithë ujrat e botës dhe gjithë krijimin. Për t'i dhënë
djallit që tashmë pushteti yt, mbretëria jote po i vjen fundi. Dhe kështu nëpërmjet këtij veprimi që bëri Krishti në pagëzimin e tij, ne shikojmë atë çfarë do ndodhi kur Zoti Krisht vi për herë të dytë. Kur të vi për herë të dytë Zoti Jezu Krisht, e gjithë kjo botë, botë e cila ndodhet në mëkat, në e ndotur në mëkat dhe e prishur, e gjithë kjo, siç thotë dhe apostull Petro, do të shkrihet në elementët e flakës, sepse Zoti do krijojë një qiell të ri dhe një tokë të re ku nuk do ketë më fryma demoniake, nuk do ketë më mëkat, nuk do ketë më gjëra të pista të mëkatit, por në atë botë do jetojnë vetëm të drejtët dhe të shenjtët dhe do jetë një botë e përjetshme. Jo vetëm njeriu edhe me trupin e tij të pavdekshëm, por dhe vetë krijesa. Dhe kjo të dashur më Krishtin na tregohet kur neve kryejmë shërbesën e ajazmos të madhe ose bekimit të madh të ujrave. Pra, mbasi mbarohet liturgjia hyjnore, atëherë tradita është që kleri bashkë me popullin e Perëndis shkon në një vend ku ka ujë, ky mund të jetë një bazen, mund të jetë një lum, mund të jetë një liqen, mund të jetë det, dhe gjithçka tjetër që ka ujë dhe atje bëhet një urat. Pra i thirret Zotit. Shikoni se çfarë thuhet në këtë urat. Sepse ti Perëndia ju nuk duke mbi dhënë dhe u shoqërove me njerëzit, ti shenjtërove rrjedhjet e Jordanit dhe duke dërguar për Shpirti Shenjtë të Shenjtë dhe dërmove kret e dragojve që molepsin atje, duke dërguar për qiellit Shpirtin tënd të Shenjtë. Ti pra u mbret njëri dashës. Eja dhe tani me përmindolljen e Shpirtit tënd të Shenjtë dhe shenjtëro këtë ujë. Dhe jep hirin e shpërblimit, bekimit e Jordanit, bëje burim paprishje, dhurat shenjtërimi, zgjidhje mëkatesh, largim smundjesh, rëmuj për demonët, të paafruar për fuqit kundështare, të rafshuar me fuqi angjëllore. Që gjithsa marrin dhe pjestojnë prej saj të kenë për pajisim shpirtrash dhe trupash, për shërim smundjesh, për bekim shpirtrash dhe për çdo fitim të dobishëm. Se ti e Perëndia ynë që na përsëritë natyrën tonë të vjetruar për mëkatit me anë të ujit dhe të shpirtit. Pra, kur thuhet kjo urat, pastaj merret kryqi dhe hidhet tre herë në ujë, simbol i pagëzimit të Krishtit, në emër të Atit dhe të Birit dhe Shpirtit Shenjtë. Dhe uji shenjtërohet. Kur themi uji shenjtërohet, nga ai largohet çdo frymë demoniake që e prish ujin, e prish natyrën, e vdes trupin ton. Dhe atëre ujrat bëhen të pastër dhe të paprishëm. Dhe vërtetohet kjo se ne të krishterët ortodoks kemi ujë të bekuar që nuk na prishet. Ne e mbajmë përgjatë gjithë vitit dhe mund ta mbajmë këtë ujë të bekuar nëse ai nuk avullon në një enë të përshtatshme për shumë kohë deri në fundit të kohës dhe të jetës njerëzore dhe ai ujë prap nuk do prishet, sepse ai ujë është i shenjtëruar. Dhe kështu, në këtë ditë të madhe, neve nuk kujtojmë vetëm pagëzimin e Zotit, por kujtojmë dhe shenjtërimin e ujrave dhe i marrim të ujrat të shenjtëruar në dorë si një fakt, si një argument që Zoti na jep, që na thot, shikoni si ka qenë natyra para se Adami dhe Eva të binin mëkat, shikoni si unë do ta bëj natyrën kur të vi përsëri, jo vetëm natyrën, por dhe ju do t'ju bëj të pavdekshëm. Kjo është shpresa që kemi ne të krishterët, dhe kjo nuk është thjesht një shpresë filozofike, po është një shpresë reale. Ne kemi argumenta, ne kemi prova që i kemi në duar, jo vetëm për veten tonë, por për treguar dhe gjithë botës se Kisha Ortodokse e ka hirin e plot, hirin shenjtërues që shenjtëron ujrat dhe i bën këto ujra vrasës për demonët, i bën këto ujra shenjtërim dhe shëndet për njerëzit, për objektet e tyre, për dhe për gjithçka që përdorin njerëzit. Dhe neve të krishterë ortodoks në datën 6 janar vim me shpresëtari dhe marrim këtë ujë të bekuar dhe e ruajmë atë me shumë respekt, por dhe e përdorim. Duhet që uji i bekuar të merret kur duhet jesh esët, pra i pangrën dhe duhet merret me shumë respekt dhe duhet mbajtur në një vend të nderuar të shtëpisë. Po ashtu ne mund t'ja japim dhe të tjerëve që ka nevojë, por atë mund ta pinë vetëm ata që janë të pagëzuar. Po ashtu ne përdorim ujin e bekuar jo vetëm për të pirë, por për të spërkatur, për të shenjtëruar shtëpitë tona, objektet tona dhe gjërat që i kemi ne në përdorim. Prandaj është mirë që në këtë ditë neve të thrasim një prift i cili vjen të na shenjtërojë shtëpitë tona, si them, të gjitha ato objekte që ne kemi në përdorim, biznesin ose diçka tjetër, makinën ose diçka tjetër, dhe kafshët po ashtu që i përdorim,
dhe është mirë ta bëjmë këtë, por në mungesë të një prifti ne edhe vetë mund të marrim një enë me ujë, një deg borzilok ose një deg të një bime të gjelbër dhe me një kryq të thjesht ne mund të bëjmë një lutje të shkurtër duke thënë o Zot, beko dhe shenjtëro me ujin tënd bekuar shtëpinë tonë dhe gjithçka që kemi dhe spërkasim në formë kryqi. Dhe kështu pra shenjtërojmë në këtë ditë shtëpinë tona dhe objektet që kemi. Por si thash, ne mund ta përdorim ato jo vetëm në këtë ditë, por edhe gjatë ditëve të tjera të vitit. Është e rëndësishme që ta mbajmë me nderim ujin e bekuar dhe disa njerëz më thonë që çfarë duhet bëjmë me ujin që kalojmë pas një viti, ose atë mund ta pish kur je esët, sepse asgjë nuk të gjen, ose në shenjë respekti e edhe në një vend ku nuk e shkel këmba pa një vazo me lule dhe marrim një ujë të ri të bekuar. Të dashur më Krishtin, vetëm ne të krishterët ortodoks, vetëm ne e kemi këtë shërbes, e kemi këtë mister, e kemi ujin e bekuar. As tjetër që thotë që jam i krishter, nuk e kanë këtë dhurat nga Perëndia, sepse të gjithë ata që nuk janë të krishterë ortodoks nuk e kanë hirin plot. Pra, ata janë shkëputur nga kisha, janë skizmatik, janë heretik dhe nuk është hiri plot, dhe kështu që Perëndia nuk ja u dëgjon lutjen dhe nuk ja u jep këtë dhurat. Pra, nuk ja jep shenjtërimin e ujit që e kemi vetëm ne të krishterë ortodoks. Kjo është një dhuratë e madhe, është një bekim i madh që na ka dhënë Perëndia, po dhe një përgjegjësi e madhe, sepse ati që u dha shumë edhe shumë do t'i kërkohet. Kështu që duhet ta marrim me shumë respekt ujin e bekuar dhe ta përdorim ashtu siç na këshillon edhe kisha dhe siç është tradita jon e krishterë ortodokse. Shumë njerëz kanë dyshim për shenjtërimin e ujit dhe thonë që ndoshta të krishterët mund të bëjnë manipulim ose mund të hedhin konservant brenda ujit ose mund të hedhin krip e diçka tjetër. Jo. Ne të krishterë ortodoks nuk hedhim asnjë gjë të tillë. Pra as në konservant, as krip si kush mund të bëj dikush tjetër, por ne hedhim vetëm kryqin. Disa në kohë, sidomos në kohën e ateizmit, komunizmit doli ideja se prifterin të hedhin për gjithë natën në një kryq të argjend në një enë me ujë dhe si pas tyre argjendi lëshonte disa molekula që vrisin mikrobet dhe kështu uji bëj paprishëm. Jo, edhe kjo është një gënjeshtër e madhe, sepse ne nuk hedhim vetëm kryq për argjendi, ne hedhim zakonisht një kryq për druri ose një metali tjetër dhe prap uji shenjtërohet. Jo vetëm uji që është në një enë, po dhe uji që është në një liqen, uji që është në një uji që është edhe në një lum ose në det. Edhe atë po ta marrim, edhe ai nuk prishet. Pra, për ata që dyshojnë në ekzistencën e Perëndis, për ata që thonë nuk kemi prova, nuk kemi argumente se Perëndia është, se duam të shikojmë një mrekulli. Ja pra, kush është shenja dhe mrekullia? Merrni ujin e bekuar, shikojeni, ekzaminojeni dhe do të shikoni se brenda ti nuk ka mikrobe, nuk ka baktere të dëmshme për organizmin tonë. Kjo është arsyeja që ai nuk prishet, por mbi të gjitha brenda ti nuk ka demon. Sepse aty ku është djalli, ashtu është fryma e keqe, aty është mikrobi, është virusi vdekjeprurës, është sëmundja, është fatkesia. Prandaj të dashur më Krishtin, jepja unë njerëzve këtë dëshmi të krishterë dhe për ata që dyshojnë, ja, na jep një argument se s'na prishet uji bekuar. Dhe patjetër që ata nuk do gjejnë asnjë argument dhe kjo është një mënyrë ose mund të themi është një mundësi që neve t'ju tregojmë atyre për besimin tonë të krishterë që nuk e kemi thjesht vetëm me fjalë, por kemi edhe me vepra. Dhe t'jeni të bindur se vetëm kisha e krishterë ortodoks e ka hirin e plot. Mos dyshoni për këtë. Mos hidhni syt në një tjetër grupim të krishterë që duket pak më modern ose diçka tjetër. Jo. Sepse në qovë se të tjerë do të kishin hirin se që ka të plot kisha ortodokse dhe ata do kishin mundësi të bënin këto mistere si që ka vetëm kisha ortodokse dhe ata do kishin mundësi që të shenjtëron ujin, por derisa nuk shenjtërohet uji i tyre, atëherë tregon se ata nuk e kanë hirin plot dhe Perëndia nuk është me ata. Perëndia është me ne ortodoksët sepse ne e ruajmë të plot dhe pa devijuar as majtas, as djathas besimin e që na i mësoj Zoti, apostujt dhe etrit e kishës. Kjo është një ditë e veçantë, jo vetëm se ne kujtojmë pagëzimin e Krishtit dhe shenjtërimin e ujit, por kjo është një ditë e veçantë sepse neve kujtojmë edhe pagëzimin tonë.
Pse u pagëzua Krishti në lumin Jordan? Patjetër që Krishti nuk ishte nevojë të pagëzojë në lumin Jordan, sepse ne dimë që Joan Parencë dhe pagëzor thriste për pagëzim mëkatarët, pra ai i predikonte njerëzve duke thënë pendoni se bretëria e Perëndisë është afër, madje i qortonte shumë ashpër, pjell në përk ashtu është, kushu më mësoj të ikni zemërimit të Perëndisë, bëni vepra të denja pendimi. Edhe ata që pendoheshin, prostituta, tregtarët ose njerëzit në shenjë pendimi i pagëzonte Joani. Po pse erdhi Krishti? Krishti nuk ka asnjë mëkat. Sepse e parë njerë Krishti nuk ka mëkat stërgjyshor, sepse Krishti nuk vjen nga fare e Adamit. Por Krishti nuk ka dhe mëkate personal, se ai është Zoti i njerëzit, ai është e ka të pamundur të mëkatojë. Por pse vajti ai të pagëzohet? Zoti Krisht vajti të pagëzohet në lumin Jordan, dhe të uli kokën e tij përpara shërbëtorit, pra Joanit, profet dhe parendës dhe pagëzor, duke u përulur, pra duke e zbrazur vetën e vet që kështu të shpëtonte Adamin dhe gjithë natyrën njerëzore që ra nga egoizmi dhe nga krenaria. Por mbi të gjitha Krishti vajti që të identifikohet me popullin mëkatar, që do të thot ai vajti mes mëkatarve, që në natyrën e tij njerëzore si një sfungjer të thithi gjithë mëkatet e njerëzve dhe për këto mëkate ai të kryqëzohet, pra si qingji i Perëndisë që shkruan mëkatet e botës. Prandaj siç e thashë në fillim të bisedës, pagëzimi i Krishtit është një ikon e kryqëzimit, e vdekjes vullnetare në kryq. Dhe Krishti u pagëzua edhe për ta dhënë një shembull neve se ashtu si u pagëzua Krishti, ashtu kemi nevojë të pagëzohemi të gjithë neve. Kur Nikodimi, që ishte një mësues i ligjit, i kërkoi Krishtit në mënyrë shumë të sinqertë se çfarë duhet bënte ai që të fitonte mbretërinë e Perëndisë, Zoti Jezu Krishti tha që askush nuk mund të hyjë në mbretërinë e Perëndisë në qoftë se nuk rilind me anë të ujit dhe me anë të shpirtit. Pra, Zoti Krisht ishte duke thënë Nikodemi për misterin e pagëzimit. Këtë mister që Zoti e themeloi vetë dhe pastaj ai ja urdhëroi dhe apostujve, shkoni në gjithë botën dhe predikoni lajmin e mirë. Kush do pagëzohet në emër të Atit, Birit dhe Shpirtit të Shenjtë, ai do shpëtoi. Pra, Krishti urdhëroi apostujt që të shkojnë njerëzit, t'i japin ungjillin dhe ata që do besojnë duhet patjetër të pagëzohen, sepse pa pagëzimin nuk ka hyrje në trupin e Krishtit, në kishën e Krishtit. Prandaj, pagëzimi quhet edhe misteri hyrës në kishë. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Nuk është vetëm për të rritur, është dhe për fëmijët. Prandaj dhe kisha na këshillon që edhe fëmijët, edhe sa por lindurit duhet të pagëzohen, sepse në qoftë se edhe një fëmijë i cili ka kaluar moshën 40 ditëshe nuk pagëzohet, aty vështirësohet hyrja për në mbretërinë e Perëndisë. Në qoftë se vdes dhe largohet i papagëzuar. Aq më tepër një i rritur i cili ka dhe mëkate personale përveç mëkatit stërgjëshor. Sepse, me anë të pagëzimit në mënyrë automatike, falet të gjitha mëkatet. Falet mëkatit stërgjëshor, që e trashëgojmë, mëkatin Adami dhe Evës, por falet dhe mëkatet tona personale. Çfarë do mëkati që ne të kemi bërë, të gjitha këto mëkate falet, sepse pagëzimi është në bashkim me vdekjen e Krishtit. Krishti vdiq në kryq vullnetarisht që të shfuqizoj mëkatet, pra të jetë ai flija pajtuese e Perëndisë. Kështu që kur ne pagëzohemi, bashkojmë me vdekjen e Krishtit dhe mëkatet tona nulizohen, shfuqizohen, shuhen përpara Perëndisë, por hiqen edhe nga duart e demonëve të cilët na akuzojnë për mëkat përpara Perëndisë. Prandaj pagëzimi është i nevojshëm, është i detyrueshëm për të gjithë. Dhe kur ne pagëzohemi, jo vetëm pagëzohemi me vdekjen e Krishtit, po ashtu si Krishti u zhyt në lumin e Jordan që është simboli i vdekjes, doli edhe nga lumi i Jordan që është simboli i gjalljes, sepse ne dimë që Krishti vërtet shkoi vullnetarisht të vdesë në kryq, por ai nuk mbeti në varr, por ai u ngjall. Kështu që edhe kur ne pagëzohemi, bashkohemi me vdekjen, por edhe me ngjalljen e Krishtit. Dhe ne vishemi me Krishtin, bëhemi Krishtër, sepse ashtu si mbi Krishtin erdhi Shpirti i Shenjtë në formë pëllumbi, ashtu edhe kur neve mbas pagëzimit, pra marrim dëlqimin e shenjtërim, marrim edhe misterin tjetër që është misteri i mirosjes. Misteri i mirosjes bën që Shpirti i Shenjtë të zbresë tek neve, të futet brenda nesh, të na fuqizojë ne me dhurata dhe të na bëjë ne Krishtër. Prandaj edhe Shën Pavli thot, dhe Shpirti i Shenjtë qëndron brenda jush dhe thret Abba o At. Pra ne bëhemi fëmijë të adaptuar të Atit. Ashtu si dhe Krishti është një fëmijë natyral
i Perëndis. Pra shikoni sa gjëra të mëdha na jep pagëzimi. Dhe diçka tjetër, ne duhet të dim se pagëzimi, pavarësisht se është një, një mister i madhë, pavarësisht, i nuk vepron në mënyrë magjike. Vërtet, me anë të pagëzimit na falen gjithë mëkatet, por ne duhet të bashkëpunojmë mbas pagëzimit me hirin e Perëndis, që ky hir i Perëndis mos na braktisi, sepse Perëndia nuk e dhunon lirin e njeriut. Prandaj, ashtu si djalli, kërkoj që Adami dhe Eva të binin në mëkat, të dinin në parajsa, edhe neve që pagëzohemi, që marim pastërtin, ndriçimin dhe shëntrimin që kishte Adami dhe Eva para se të bimë në mëkat, prandaj edhe vishemi me një rob të bardh kur pagëzohemi, djalli kërkon përsëri që këtë rob të bardh të hirit në na i vjedhin, të na i ndoti me mëkat, me mendim, me fjalë, me shikim dhe me veprim. Dhe prandaj ne duhet bëjmë një luftë kundër fërma demoniake të cilët kanë zili për dignitetin që na ka vendosur Perëndia dhe kërkojnë të na nxjerrin neve nga kisha, ashtu si nxori dhe Adamin dhe Evën nga parajsa. Prandaj jemi në një luftë pas pagëzimit. Pagëzimi është startimi i jetës shpirtërore, është fillimi i betejave shpirtërore, që neve shkojmë për të ndeshur, nuk shkojmë për të ndeshur me njerëz, por ne shkojmë për të ndeshur me frymrat demoniake që sundojnë midis qiellit edhe tokës. Prandaj dhe apostulli Pavli na këshillon: vishni të gjithë armët e Perëndis, që të mund qëndroni drellive të djallit, sepse betejoja nuk është kundër gjakut dhe mishit, por kundër principatave, kundër pushteteve, kundër sunduesve të përboçëm të errësirës së kësaj jete, kundër frymërave të ligave në vendet qellore. Prandaj qëndroni të fortë me të vërtetën, të veshur me pasmorën e drejtësisë, duke mbajtur këmbët dhe gatishmërinë e ungjillit të paqes, mbi gjitha duke marrë burojen e besimit, me cilat mund të shuani të gjitha shigjetat e zjarta të ligut, merrni për krenarën e shpëtimit dhe shpatën e frymës që është fjala e Perëndis, duke u lutur në çdo kohë me çdo lutje për gjerim në frymë. Prandaj, të dashur më Krishtin, në ditën e pagëzimit ne rilindim. Rilindim siç lind ajo foshnja nga barku i nënës, dhe ne rilindim nga barku i kishës, nga mitra e kishës që është kolinvitra. Dhe nuk mjafton që një njeri të lindet, po më njëherë mbasi lindet fillon kujdesi që ka nëna për atë dhe për gjithë njerëzit që janë afër. Kështu edhe kisha, kur na rilindeve në misterin e pagëzimit dhe na miros me rinë në shpirtin e shenjtë kujdeset për të na dhënë të tjera për kujdesi që ne të kemi një rritje normale. Prandaj, mbas pagëzimit është ushqimi me fjalën e Zotit, pra me leximin e shkrimit të shenjtë, është me lutjen, duhet të lutemi vazhdimisht Perëndis. Është pjesëmarrja në jetën misterore të kishës, në adhurimin e kishës dhe sidomos në misterin e misterit që është kungata njënore, që është trupi dhe gjaku i Krishtit. Prandaj, me njerë ata që pagëzohen, kungohen. Dhe është traditë që dikush që pagëzohet, 30 dielarisht kungohet për të filluar një startim të vazhdueshëm në një marrëdhënie të ngushtë me Krishtin, që fillon me pagëzimin dhe vazhdon me misterin e kungatës synore. Prandaj duhet kemi kujdes, sepse disa duke parë pagëzimin thjesht si një ceremoni, ata mbarojnë pagëzimin dhe thonë tani mbarova punë me Perëndin, tashi unë do kthehem tek jeta normale. Jo. Bëni kujdes, sepse kjo mund t'ju kushtoj shumë. Sepse mund t'ju kthej në mëkatet që keni bërë para pagëzimit, ndoshta më të rënda mbas se ato që keni bërë, sepse siç thash, dhe përsërisht djalli ka shumë xhelozi për ata që pagëzohen, që bëhen të krishterë, që bëhen si Krishti. Prandaj dhe apostull Petro na këshillon, sepse nëse ata që u aratisën në ndyrësitë e botës me anë të njohjes së shpëtimtarit Jezu Krisht, dhe përsëri thot, ngatrohen nga këto dhe gjendja e tyre e fundit është më e keqe se para, sepse do të qenë më mirë për ata të mos e kishin njohur udhën e drejtësisë, sepse pasi e njohën t'ia kthejnë shpinën urdhërimit të drejtë që i dhën, por atyre u ndodhi çka thon fjalë të urtë. Qeni u kthye në dvillat e veta dhe dosa e lar u kthye u zhgurye përsëri në dhuc. Prandaj të dashur më Krishtin, ne që jemi të pagëzuar duhet të bëjmë kujdes, mos ta humbim atë që morëm në pagëzim, duke u pagëzuar me Krishtin, por duhet të vazhdojmë atë rrugë që ndoqi Krishti deri në vdekje. Krishti është mësuesi ynë, është shembulli ynë, është ai i pari që hapi rrugën, jo thjesht me fjalë, por me veprim. Kështu edhe neve duhet të ecim pas Krishtit. Çfarë tha Krishti? Kush do të vi pas me, të mohoj vetë, të marr kryqin
etëmën djek pas. A i tha, esni nga rruga e ngusht, sepse shumë do dëshirojnë dhe pak do të arinë. Prandaj, shikoni çfarë thot apostu Pavli. Shikoni pra të esni me kujdes, jo si të marët, po si të mënqur, të shfrytëzoni kohën se ditët janë të liga. Dhe vërtet, ditët janë të liga, dhe ne shikojmë që normaliteti jetëson nuk ekziston më. Tash më shikojnë që forcat e erta, po marrin çdo gjë në pushtet, dhe kërkojnë edhe jetën na kontrollojnë dhe besimin na i kontrollojnë. Por, ka ardhur koha që kjo përndjekje, që është kundër kishës, kundër njerëzimit, kundër besimit ton, duhet ta përballojmë me besim. Të gjithë brezat kanë pasur kora të tilla, kur forcat e errta janë lejuar që të sulen mbi kishën, mbi popullin e Perëndisë, mbi njerëzimin. Por ne të krishterë nuk duhet kemi frikë, sepse ne kemi Zotin në krah. Kur është Perëndia me mua, kush do jetë kundër meje? Kjo nuk do thotë se nuk duhet bëjmë kujdes, por ne nuk duhet të na kapi ankthi dhe dëshpërimi. Ne kemi Zotin, i cili na ka dhënë mundësira të mëdha për t'i ruajtur të keqes dhe për t'u shëruar nga sëmundjet dhe nga çdo fatkeqësi. Këto janë misteret e kishës, siç është misteri i pagëzimit, ai që pagëzohet i falë mëkatet dhe shërohet. Kemi misterin e pendim rrëfimit për të gjitha mëkatet që ne i bëjmë pas pagëzimit. Dhe kur ne bëjmë mëkat, atëherë hiri Perëndis largohet nga ne, kështu që përsëri vjen e keqja dhe na sëmur shpirtërisht dhe trupërisht. Misteri i pendim rrëfimit na i fal mëkatet, prandaj quhet dhe ripagëzim, pagëzimi i dytë, dhe kështu vjen shërimi. Po ashtu kemi misterin e fqelis, lyhen me vajin e shenjt, që është për ndjesën e mëkateve, për shërim të sëmundjeve. Kemi kungatën ujnore, që është ilaçi i pavdekësisë. Kemi dhe ujin e bekuar. Do të dini se tradita për të marrë ujin e bekuar dhe për të pasur atë në shtëpi ka ardhur në këtë mënyrë. Kur pagëzoheshin të krishterët, paganët, shikonin që kur futeshin dhe njerëz të smur në ujë dhe pagëzoheshin, ata shëroheshin. Mund të ishin paralitik, mund të ishin të verbër, mund të kishin një tjetër smundje dhe shëroheshin. Dhe kështu u hap dan nga dal besimi dhe interesi se me ujrat e pagëzimit bën shërime. Prandaj ata vinin dhe kërkonin ujë për ta përdorur për vetët dhe për të smurët. Prandaj dhe kisha duke parë rëndësinë që ka ujë bekuar, jo vetëm për pastrimin e shpirtit dhe trupit, por edhe si mjet shërimi, bëri edhe këtë shërbesën e pagëzimit, e shëntërimit të ujit, pra shëntërimit të madh të ujit, dhe t'ia shpërndante atë në popull. Po ashtu kisha në çdo fillim muaj bën shëntërimin e vogël të ujit, që të krishterët ta përdorin, është e këshillueshme, që para se ne të fillojmë ditën, duke qenë esëll, ne duhet bëjmë një lutje të shkurtër dhe duhet të pimë nga një gotë ujë të shenjtëruar, sepse kjo e ndihmon shëndetit, largon dhe ngordh bakteret dhe viruset e dëmshme. Këtë e kanë vërtetuar dhe shkencëtarët. Dëshën Lukaj i Krimes, që është një shenjë i cili ishte nga mjekët më të mëdhej, më të dëgjuar në Bashkimin Sovjetik, ai thoshte: "Nuk po e them vetëm si prift, por e them dhe si mjek. Pini çdo mëngjes një gotë ujë të bekuar, të shenjtëruar dhe do keni shëndet." Të dashur më Krishtin, ta falenderojmë Perëndin për këtë të kremtet madhe që na ka dhënë, ta festojmë si të krishterë ortodoks, duke pasur shpresën se Perëndia nuk do na braktisë. Perëndia na jep dëshmi se ai është Zoti i jetës dhe na jep edhe mjetet që e shenjtëruar që t'i afrohemi kësaj jete, siç është edhe uji i bekuar. Për shumë vjet këtë të kremtet madhe dhe urojmë një vit i bekuar me jetë e shëndet, që janë dhurata të Perëndisë.